Hetimin e SPAK për çështjen e inceneratorit të Tiranës, Sali Berisha e cilëson si amnisti për vjedhjen e shekullit. Skapistët shpallën amnistin ndaj vjedhjes së shekullit të nga Erjon Velia, Edi Rama, Angela Gaci, Artur Metani, për aferën e cila shkon në total 1 miliard euro. Si pas Berishës, ish ministra Ermonela Felaj e njoftoi Ramën me anë të një shkrese se kompania që do të ndërtonte inceneratorin e Tiranës nuk ishte regjistruar në QKB, por paralajmërimet e saj nuk u morën parasysh nga kryeministri. E vërteta është se vendimin e KVO-s së Tiranës e miraton me firmën e tij Edi Rama, Angela Gaci, Artur Metani. E miratojnë vendimin, kryejnë krimin në gjakftoftësi të plot, sepse ishin të lajmëruar me shkresë zyrtare nga ministrja Ermonela Felaj se kompania në fjalë nuk ekzistonte. Por ky njoftim me shkres nuk do pengon të Edi Ramën të firmoste me çdo çmim shpërblimin me 8 pikë të një kompanie që nuk ekzistonte. Ish kryeministri akuzoi gjykatësen Irena Gjoka si personin që, siç tha ai, amnistoi Ramën për inceneratorin e Tiranës. Gjoka thot se Koka ka dërguar një projekt vendim për miratimin pranë Ministrisë Drejtësisë me radhë të 8 pikëve në rast se merr pjesë në garë. Por nuk thot se Edi Rama, me gjithë se kishte informacionin e Ermonela Felaj, kjo gjykatëse është byk gjykatëse në ndërgjegjen e saj, nuk thot se Edi Rama firmosi aktin e dhënjes 8 pikëve në Këshillin e Ministrave. Berisha ironizoi vendimin e SPAK për inceneratorin e Tiranës duke e krahasuar me arrestimin e Fatorinos për aksidentin të cilin e shkaktoi shoferi autobusit.